Një ditë pas miratimit të shpërndarjes së fondeve vjetore për partitë politike nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ky diskutim ka kaluar edhe në Kuvend ku deputeti Tritan Shehu tha se kjo është vjedhje dhe se po japin lekët Partisë Demokratike të Enkel Ida Libeajt, si paterica e Edi Ramës. Është një vjedhje masive. Është një korrupsion masiv, po i them. Dhe nuk mund kalojë çështje kështu pa diskutuar në parlament, sepse realisht është krijuar një zëdhëmahi. Është krijuar një situatë e tillë ku po përfitohen padrejtisht nga ca paterica ato para që janë realisht për fushatën zgjedhore. Shehu ka përmendur në fjalën e tij edhe Kosovën dhe mbështetjen që Shqipëria duhet të japë për të, ndërsa në përgjigje të tij krye grupit parlamentar socialista Ulan Balla tha se gjithçka është gati për të zhbërë raportin e Dik Martit. E kam thënë edhe të tjera, kemi paraqitur prej muajsh kërkesën për të diskutuar këtu në parlament mocionin me debat dhe me rezolut për të njohur dhe dënuar genocidin sërb në Kosovë, në shkelit të plot të procedurës dhe të rregullores, nuk ka asnjë veprim të tillë dhe as të sillet në seancë plenare, qoftë për miratim apo për jo miratim siç e thot rregulloria. Kemi miratuar së bashku një rezolutë dhe të qëndrojmë asaj rezolute dhe të mbështesim delegacionin tonë në Asamblen Parlamentare të Qeverisë së Evropës për të shkuar përpara me procedurën. Firmat tashmë janë mbledhur, janë siguruar firma mbështetëse nga më shumë se 5 vende. Që është kriteri bazë dhe numri minimal 20 dhe të ecim përpara me atë rezolutë. Sa kaq Kuvendi ka miratuar shtyrjen e diskutimit dhe miratimit të projektligjit për taksat kombëtare, deputetja demokrate Jorida Tabaku tha se duhet diskutuar skema për fermerët, jo diskutime individuale që prekin një prodhues. Në kundërpërgjigje Eduard Shalsi tha se është e keq informuar ose po dezinformon, ndërsa theksoi se qëllimi është të rregullojnë disa probleme teknike. Ligji është klientelist sepse prek vetëm një prodhues krem barista dhe hirën e quamshit që në fakt i shërben një grup aq të vogël njerëzish sa që mund t'ia vendosësh emrin ligjit pa ardhur akoma këtu. Ne kemi nevojë në fakt të diskutojmë se si mundet ekonomia të ndihmoj fermerët në përgjithësi. Këto ligjet me porosi që vinë parlament dhe amendimet po me porosi që vinë parlament, në fakt mund t'i miratoni vetë e t'i kaloni vetë. Duam të sigurohemi që po korrektojmë një gabim që është bërë. Dhe arsyeja e shtyrjes është pikërisht sepse në moment të fundit kemi marrë dhe një shqetësim për cilët ne jemi shumë të ndjeshëm. Deputetët e opozitës nuk kanë lënë pa përmendur edhe atentatin ndaj kreut të rithemelimit në vaun e Dejës Benard Ndrecës, duke e cilësuar si një akt terrorist në nisje të fushatës.